Një bukë masive me peshë 800 gram në kukës, po shqitet 100 lek. Të gjitha furrat në qytetin Veri Lindor kanë rritur çmimet, por jo peshën e bukës. Shtrëndimi i naftës po shkakton një reaksion zinxhir ekonomik, duke prekur të gjitha produktet ushqimore bazë. Me të ardhura minimale dhe ndihmën nga fëmijët në emigrim, sërish familjet kuksiane kanë të vështirë të përballojnë koston e jetesës. Si familje të paktën 3 bukë. Ka i lek, 3 lek. Llogaritet e sot çka bëhet. Çdo gjë është rrit. Çdo gjë. Të lë për artikujt basën. Millet me rast, çdo gjë s'ka ngjë gjë pa rrit. Në vaj mund të jetë rrit gati 1000 lek për kile. Shumë është. Është milli. Mund të jetë rrit mbi 20000 lek për kuintal. Te për shumë. Ku kemë marr drit? Ku kemë marr vaj? Ne spërllim vajs, ne smillim lloj dilli. Ose një pension. 114000 lek. Nuk të. Të pakënaqur janë edhe nga vendimet e qeverisë. Thonë se tregu duhet të rregullohet në bazë të ardhurave që çdo shqiptar ka në familje. Unë po flas jam edhe i majt, por e quaj gabim kryeministin tim. Ndryrin mos abuzojnë, ka abuzim që thanë. Shën Kosovë, shën Shqipëri, një lloj. Kjo qetësia e qeverisë është e patolerueshme. Sot jetojmë me aspërkrahet plotë. Jetojmë me një mangësi. Shpesh Prizreni ka qenë destinacioni i kuksianëve për të bler lirë, por edhe për te kufirit çmimet janë po aq të larta duke ndikuar në uljen e konsumit.